Ah, é mais para reto. Cantina. Me qënë se duat falenderoj dhe sekretarin përgjithshëm, Zotin Gazben Bardhi, që në është bashkuar sot në këta aktivitet, të madhë politik, si dhe duat të shfrytëzoj këtë moment për të bërë një ftes në radhë parë për antarë të ri, që janë sot, të bashkojnë strukturave, të mobilizojme gjithë bashkë sa jemi këtu për protestën e 11 majtë. Faleminderit. Tani kam nderin të jap fjalën deputetit zonës, zoti Strazimiri. Faleminderit. Të nderuar motra dhe vëllezër, antar historik të Partisë Demokratike dhe ata që sot marrin testrën, është sigurisht një moment emocionus sa herë kemi antarësime të reja. Është një moment shpresdhënës, është një moment vërtet për t'u festuar dhe unë falenderoj të gjithëve që keni ardhur sot këtu për të treguar mbështetjen për Partinë Demokratike, vendosmërinë për t'u marrë me politikë veçanërisht në këto ditë kaq të vështira për vendin. Antarësimet kanë qenë të vazhdueshme në Partinë Demokratike, antarësime ka pasur, ka dhe do të ketë, por ky është një moment shumë i veçantë, është një moment historik. Sot nuk është thjesht dëshirë për t'u marrë me politikë dhe për t'u angazhuar në atë parti në cilën ke bindjen dhe besimin familjar, tradicional, historik apo të momentit. Sot është një thirrje e historisë për t'u marrë më shumë se sa me politikë për të zhvilluar një aktivitet patriotik. Sot është një ditë antarësimi, po aq e rëndësishme sa shka qenë 21 shkurti i vitit 91, sa shka qenë dhjetori i vitit 90. Një pjesë e jona kemi pasur fatin të antarësojmë Partinë Demokratike në këto data, ju sot keni mundësin e tretë historike për të shërbyer Shqipërisë, për të bërë aktin tuaj patriotik, për të mbledhur gjithë bashkë, për të shpëtuar vendin nga kjo e keqja e madhe, dhe sigurisht data 11 maj do të jetë një nga ato datat gur kilometrik që do të rishkruhet me gërma të arta historia e Shqipërisë. Mirë se erdhët dhe faleminderit për pjesëmarrjen. Ju uroj punë të mbarë gjithëve. Faleminderit. Fjalën sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotit Bardhi. Shumë faleminderit gjithëve që keni ardhur. Të jemi sinqertë, e kam vështirë të mirë si u gjeta, me qënë se unë jam njëri prej jush, jam banor i zonës tuaj, edhe ndjehem si në shtëpinë time në Degën 4. Jam shumë krenar dhe dua ta nis me këtë pjesë për të kaluar më pas tek arsyeja për cilën jemi mbledhur. Jam shumë krenar për punën e jashtëzakonshme që ka bërë secili prej antarëve të Partisë Demokratike gjatë tyre 3 muajve aksion, antarëve të Degës 4. Dega 4 ka qenë në ballë të gjithë aksionit politik të Partisë Demokratike dhe unë kam bindjen që do të vazhdoj të forcohet akoma më shumë për që në balë edhe në betejat e tjera që na presin. E tha pak edhe Genti, sot është një ditë emocionuese edhe për mua si sekretari përgjithshëm, po besoj edhe për kryetarin e Degës, edhe për Genti dhe për gjithë ne që jemi prej kohësh pjesë e Partisë Demokratike, sepse do duhet ti urojmë mirë së ardhjen antarëve të rinj të Degës 4, antarëve që i bashkohen Partisë Demokratike në një moment të vështirë jo për Partinë Demokratike, por në një moment të vështirë për vendin. Pse është moment i vështirë për vendin? Gjithë ne që jemi prej kohësh pjesë e Partisë Demokratike, veçanërisht antarët e thjeshtë të partisë, cilët janë marrëdhënie pune apo që kanë një biznes, e ndjejnë dorën e Edi Ramës të qeverisë ti nëse angazhohen në një parti kundërshtarë siç është Partia Demokratike. Prandaj dhe bashkimi i sotëm i antarëve të rinj të Partisë Demokratike jo vetëm na mbush gjithve ne me më shumë energji, për shkak se jemi më shumë se sa ç'ishim dje, por është dhe një mesazh i qartë që këta të rinj që na bashkohen sot i japin Edi Ramës të qeverisë ti. Jo vetëm nuk kanë frikë prej ti,
por marrin sot në këtë moment angazhimin për të bashkuar me ne në një mision historik që është misioni i rrëzimit modelit qeverisës që ka ndërtuar Edi Rama. Nuk bëhet fjalë vetëm për të rrëzuar qeverinë e Edi Ramës. Bëhet fjalë për të rrëzuar modelin që ka ndërtuar Edi Rama, që është modeli i blem votat njerëzve që i varfërojmë gjatë qeverisjes, pasurohemi në kurriz të interesave të qytetarëve gjatë qeverisjes, kemi mjaftueshëm para nga korrupsioni, që ku të vinë zgjedhjet e ardhshme të blejmë prapë votat dhe njerëzit që ndrojnë po të varfër, sepse kështu kemi mundësi t'i blejmë. Këtij modeli ne kemi vendosur t'i japim fund. Aksioni politik që kulmoi me djegjen e mandateve të antarëve tanë të grupit parlamentar në kuvendin e Shqipërisë ishte një mesazh i qartë. Një qeveri dhe një parlament që del nga një proces zgjedhor i kësaj lloj natyre, pra që nuk përkthen vullnetin e qytetarëve shqiptar në numra përfaqësues në kuvend, por është diktat i një procesi të orientuar nga blerja e votës apo nga shantazhi i grupeve kriminale, sigurisht duhet marr fund. Deputetët tan vendosën mos ishin fasadë e këtij modeli qeverisës, prandaj dhe mirënjohja e çdo antari pikë së pari i shkon nisjes së këtij aksioni me aktin mallor politik djegjes mandateve, dhe më pas çdo shqiptari, sigurisht antarëve të Partisë Demokratike Radhë Parë, por dhe çdo shqiptari që na është bashkuar në betejën tonë tremujore. Miqtë e mi, kur e nisëm betejën në 16 shkurt, sigurisht që e dinim që do të ishte një betejë që do të zgjaste. Deri tani ka zgjatur 3 muaj, por kemi fituar shumë gjatë këtyre 3 muajve. E para, kemi vrarë frikën. Sot, i vetmi që ka frikë në Shqipëri është Edi Rama. Ne nuk kemi frikë. Ne mblidhemi në salla, ne jemi në sheshe, jemi përballë tij në çdo lëvizje që bën, jemi përballë policisë së inkriminuar deri në majat më të larta që nuk merret me kriminalet e vërtet, po merret me protestuesit dhe me qytetarët, dhe kemi bërë Edi Ramën që sot të flasë nga mëngjesi deri në darkë se me sa vjet burg do të arrisë dënimin për protestuesit që protestojnë shesh apo protestojnë në rrugë. Në një kohë ku Bashkimi Evropian kërkon luftë me tolerancë zero ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar, në vend që të forcoj masat ndëshkuese për të korruptuarit dhe për antarët e krimit të organizuar, çfarë bën ka një javë dhe flet sa do të ashtoj dënimin për ata që protestojnë. A thua se po trëm ndonjërin nga ju? Përgjigje më të bukur, përgjigje më të bukur në fakt, sot ja dha një iri nga Lezhë, që ishte një iri që i bashkohej Partisë Demokratike. Tha, nuk më trëm me burg, nuk ishte më shumë se 25 vjeç, nuk trëm askënd me burg, nëse do duhet që për demokracinë unë të shkoj në burg, unë tha i pari do të shkoj në burg. Ky është misioni që ka sot Partia Demokratike. Ne nuk luftojmë për pushtet, ne luftojmë për demokracinë, themeli i cilave janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme prodhojnë një qeveri normale, që qeverisë për njerëz normal. Jo një qeveri si kjo që kemi sot në kryet vendit, që ka ardhur në pushtet me votat e krimit organizuar, dhe i vetmi merak që ka është si të shpëtoj nga telashet krimit e organizuar. Dita ditës, ju shikoni, nuk futen kriminalet në burg, por nxirren nga burgu, të vetmi që futen në burg janë hallexhit, qytetarët që nuk kanë mundësi të paguajnë faturën e energjisë elektrike, qytetarët që ngrihen protest për bukën e gojës, apo qytetarët të pambrojtur që protestojnë për banesat e tyre. Këtë model ka ndërtuar Edi Rama, dhe për këtë model luftojmë ne sot. Të rrëzojmë pikërisht modelin që ka ndërtuar Edi Rama. Ti hapim rrugë zgjedhjeve të lira të ndershme që do prodhojnë një qeverisje normale. Në këtë moment të betejës tonë, nuk jemi në betejë për pushtet. Betejën për pushtet gjithë bashkë, gjithë antarët e Partisë Demokratike, gjithë struktura e Partisë Demokratike, do ta bëjë ku tjetë momenti fushatës. Atëherë, se cili për nesh, do të rokas derë më derë dhe do kërkoj votat.
Tani ne nuk kërkojmë votë për Partinë Demokratike. Tani kërkojmë të ndërtojmë një standard për zgjedhjet lira të ndershme që tjetë vullneti qytetarve që përcakton se kush është alternativa më e mirë që do të qeverisë vendin. Besoj unë s'ka asnjë dyshim që e vetë një alternativë sot në Shqipëri, e vetë një alternativë që jep shpresë të rinjve, prandaj të rinjt i bashkohen sot Partisë Demokratike, është alternativa që ofron Partia Demokratike. Misioni jon ka qenë dhe sot e kësaj dite vijon mbetet ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Prandaj dhe faleminderit shumë të gjithë atyre që na bashkohen sot ku Partia Demokratike është në opozitë, ne nuk ofrojmë as vende pune, as privilegje, as tendera, as koncesione, jemi parti në opozitë dhe qytetarët sot na bashkohen për shkak parimeve dhe vlerave që ne i ofrojmë. Çfarë parimesh dhe vlerash? Një qeverisje normale, një politik larg bandave, një politik që nuk grabit dhe vjell qytetarët dhe njerëzit e thjeshtë në Shqipëri. Duke u falendëruar dhe një herë për pjesëmarrjen sot, e ri përsëris ju jam shumë mirënjohës për gjithë mbështetjen që na keni dhënë gjatë gjithë kësaj periudhe. Keni qenë e ri përsëris sepse dua ta ri përsëris në ballë të aksionit që ka ndërmarrë Partia Demokratike. Jam i sigurt që Njësia 4 do di të jetë përsëri në ballë edhe në protestën e rradhës së 11 majit. Prandaj dhe në çdo moment, duke filluar nga tani e deri në 11 maj ora 6:30, lutja ime për çdo antar të Partisë Demokratike është të trokisni çdo derë për të shpjeguar çdo qytetari arsyet për cilat ne protestojmë, arsyet për cilat kemi nisur aksionin ton politik dhe faktin që nuk jemi duke bërë betejë për Partinë Demokratike apo për partitë që janë pjesë e koalicionit opozitar, po jemi duke bërë betejë për Shqipërinë. Mos nguroni të kontaktoni edhe socialist, edhe njerëz pa parti, pra mos trokisni vetëm aty ku e dini që banojnë demokrat, trokisni në çdo derë sepse jam i sigurt se nëse do i shpjegoni arsyen për cilën ne protestojmë, ata kanë dy fishën shumë arsye sa ne për të protestuar. Ata kanë besuar në 2013 të Hedi Rama dhe janë dy fishë më të zhgënjur se sa ne nga qeverisja ti. Ne, demokratët, nuk kemi besuar në erë që Hedi Rama do të qeverisë të mirë. E dinim se kush ishte Hedi Rama, kishim parë modelin e ti qeverisës në 20 vjetë në politikë, se bëmë se kur ka në 2013. Ka një 20 ca vjetë që është në politikë, dhe besoj unë është një nga politikanët me më shumë eksperiencë politike që i ka dhënë më pak Shqipërisë. Pra sa herë ka qeverisur, ka bërë vetëm dëme. Dhe këto 6 vite, gjithë shqiptarët arritën të aprovonin se ç'është i aftë për të ofruar. Mirë se erdhët gjithë të rinjve në Partinë Demokratike, jam i sigur që nuk do zhvinjeheni nga aktivizimi politik si antar i forcës tonë politike, sot jemi e vetmja forcë që japim shpresë të rinjve. Shumë faleminderit. Arsen Mema. Bushel.
Lerin Dostorani. Erdi Kolari. Malvin Dogjoni. Shkëlqim Ostreni. Arben Azifi. Rama hit! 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 Rama hit!